Atë vjen marrë me I tregu dikujt se çfarë muzike ngon. Si duket çmimi I naftës, çmimi I udhëtimit? 2 fjalë. Çfarë shka ti? Shtrek. Po s'moj me folë, s'kam qef, se jo se njojnë plot, bes. Atë ka ndodhur ngu muzik me mshef ekranin e telefonit sa po t'u ka afru dikush. Jo se po ngon diçka të ndalume, po thjesht se t'vjen marrë me I kallëzu si çka po ngon. Me shumë t'kalume, për mas I kom t'shume, të mija s'kam pagume. Në publik krejt jena cool, Spotify rap na del shumë techno, indie rock ose jazz, kishë kjo është shija jon intelektuale. Po kur jena vet, këtu fillon Guilty Pleasures. Ju shelminon gjamat në dritare. Mundet me qira I tallava viteve 2000 me tekstin ma absurd në botë, po që t'jep super energji, ose Europop që e keni tepër shumë në plazh. Funk, rus, speedcore, bile ka njerëz që dëgjojnë një lloj zhanri me emrin noise, që është tamam si emri. Po pse na herë na vjen marrë? Psikologjia thotë që na përdori muzikën si emblem sociale. Na vjen me utut që nëse dikush e merr vesh që po e dëgjojmë në këngë që dikujt mundet me u duk trash, kanë me mendu që edhe truni yt është trash. Muzika nuk është test I inteligjencës, por regulator I emocioneve. Nëse një këngë e Britney Spears ose një potpuri popullore të epat kikin e dopaminës që duhet me shty ditën, kush ka drejt me thonë që shija jote është e gabume. Superioriteti muzikor është pak bajat. Sot njerëzit ma interesant janë gjithë grënësit muzikor, ata që në playlist e kanë edhe Beethovenin, edhe naj këngë që u bu viral në TikTok. Shija jote është specifike, sepse jeta jote është specifike. Nuk ka këngë të keqe nëse ajo ty të bën me undi I mirë. Tregomni në komente cila është ajo këngë që të vjen pak marrë me pranu që ngëm, po nuk mundesh me enal. Hajde të shohim se kush e ka guximin. E mos harro me bë follow Urban FM në krejt platforma sociale edhe subscribe në YouTube.